Në 114 vjetë shtet janë bërë 15 reforma territoriale. Se Rolandi është gazetari më i mirë i statistikave. Në 35, pra mbas 90-s janë bërë 4 reforma. Kjo si mbas 90-s 4 reforma. Në 92-shin, në 2000-shin, 2014 dhe 2026-ën që jemi tani. Pra, kjo 12 vjet e pati rezistencë, po themi, ose gjithë atë që funksionoi. Ismail Qemali ka bërë të para reformë në vitin 1913, Zogu bëri 4 reforma, në gjatë regjimit komunist u bën 6 reforma dhe tani 4 reforma territoriale. Ajo që vlen për të theksuar Erla është që në reformat që ka bërë Ahmet Zogu, ai futi për të parë atë pjesën e prefekturave që ishen atë kohë, në prefekturave dhe krahinave dhe më pas fshatrave. Mehdi Frashi është ai autori i një studimi në vitin 1931 të gjithë territorit të Shqipërisë, mbi bazën e tij për të parë u vendosën 10 prefektura. Vlen për të përmendur nëse ke atë mund ta themi, pra reformë serioze mbas një studimi, jo kështu studimi me Mehdi Frashit, jo kështu. Mehdi Frashi bëri studim dhe mbi bazën e tij u bë ligji që ke nëse është e mundur dhe nuk pëlqen Bylyk Bashi ka një merita me Zogu te ajo që the ti ris që parë që nuk funksionon. Kosovën e kishte Jugoslavia. Për çfarë bëri Zogu? E bëri prefekturë më vete të Kosovës, dhe qendra ishte në Krum. Pastaj patjetër është vendosur, ishe Marsi Gjakovës, Tropoja dhe fshatra të tjerë që i kam këtu, por dhe pastaj mbi bazën e saj Bukuksi qendër. Po ishte prefektura e Kosovës. Si u Bukuksi? Sepse në fillim Kuksi ishte fshat dhe u zhvendosur sepse ishte fusha shumë e mirë, ajo ku ka qenë Kuksi. Ja, kjo është viti 38, janë 10 prefekturat. Berat, Dibër, Durrës, Elbasan, Gjirokastër, Korçë, Kosovë, Shkodër, Tiranë, Vlorë. Tani ke edhe Kosova prefekturë. Po, sepse edhe me qendër Krumën. Për mbledhse e ndasisë administrative të Mbretënisë. Tani mund të lexosh në prefekturat, komunat dhe pjesa në fund pastaj Katundet, fshatrat. Është shumë interesante. Pra, Berati kishte 4 nën prefektura, Komuna 23, 138 fshatra. Edhe Merat, Dibra 2, 20, 209 dhe në fund. Ato do jenë të bashkimit. Shqipëria, po pra baza e gjithë kësaj ervis, edhe sot kur diskutojmë mbi bazën e kësaj të Ahmet Zogut që ka bërë Mehdi Frashi. Tani këta duhet ta prishin, ta shkatrojnë. Jo, mos do e prishin. Jo, një sekond. Ajo që the ti, mua pëlqen shumë. Sepse ka ikur popullsia dhe ideja është me që ka ikur popullsia ne i fshim, domethënë disa. Çështja është me rrit popullsinë. Jo, problemi është që modeli për prefekturën e Kosovës që nuk ishte shumë banorë, kishte më pak se gjithë. Domethënë, po çfarë bëri? U bë një qytet i ri si Kuksi, u bë aty qendra etj dhe ajo zonë u zhvillua. Është kriteri elektoral. Kam vetëm një fjali, besoj do ma aprovoni gjithë. Historia përsëritet. Po land, jemi fiks në një mbretëri të dytë shqiptare. Jemi fiks. Kush është mbreti këtu? A një është ai. Ore ky jo lajmi është. E kemi mbretin thua.